shqiptimin e ankesave nga këshilli ankesave dhe të drejtën e përgjigjes, rregullores mbi kriteret dhe procedurat për shqyrtim dhe miratim e zbatimit të projekteve. Tjetër prioritet i punës së autoritetit të medias audiovizive gjatë vitit 2023 ka qenë dhe forcimi i luftës kundër piraterisë televizive për të parandaluar dhe evituar rastet e ritransmetimit të paautorizuar të eventeve të drejtë për drejta nga subjekte të cilat nuk kanë të drejta apo marrëveshje transmetimi me bartësit e këtyre të drejtave. Në zbatim të detyrave funksionale të autoritetit, por edhe në kuadër të procesit të parafrimit të mëtejshëm të legislacionit ton me ato të Bashkimit Evropian në fushën e medias audio dhe audiovizive, në muajin dhjetor i jemi përgjigjur nevojës për përmirësim të kuadrit ligjor në fuqi me propozime të reja ligjore, ku lufta kundër piraterisë zë një vend kryesor. Ndër ndryshimet e propozuara janë hedhur për konsultim publik, por parashikohet të futet koncepti i piraterisë televizive në ligj dhe ndëshkueshmërisë së saj, forcimi i masave shtrënguese ndaj piraterisë televizive, futjen e konceptit të matjes së audiencës, si dhe heqen e konceptit të licencave rajonale apo lokale, duke përdorur tashmë një koncept të vetëm për licencën, ofrues të shërbimit audio dhe audiovizive të mbështetur. Theksoj se ndryshimi